Për hapja edhe në vendin tonë e koronavirusit rreth 2 muaj më parë, përishit të vjet në zbatim një plan masash. Në këtë kuadër, institucionet arsimore u mbyllën duke mundësuar zhvillimin e procesit mësimor online. Jonida Matohiti, drejtuese e zyrës vendore arsimore Durrës, në një intervistë për Adrianet, shpjegon ecurinë e kësaj alternative të diktuar nga kushtet e krijuara pa na shkaluar problematikën e shfaqur gjatë kësaj periudhe. Në periudhën e pandemisë, të një situatë të jashtëzakonshme për gjithë Shqipërinë, fëmijët për të mos ngelur jashtë procesit mësimor u bë mundur ndjekja e mësimit online. Dhe në qytetin e Durrësit filloi mësimi online, gjitha shkollat, qofshin publike ashtu dhe private, sigurisht në ditët e para ishin para një vështirësie sepse ishte një procedurë e re pune dhe sigurisht hasi vështirësitë e saj, por vlen për të përmendur angazhime pozitiv i gjithë stafit mësimor, që brenda shumë pak kohe përftuan dhe i vun në dispozicion tyre përvojat më të mira digjitale. Kjo bëri të mundur dhe rritjen e kapaciteteve digjitale të mësuesve, por edhe të nxënësve. Kështu që të paktën dhe nga sondazhet e realizuara deri më sot, ka rezultuar shumë pozitive ndjekja e mësimit online. Sigurisht që ka dhe zona rurale që kjo situatë paraqet vështirësi, sepse ka prindër që nuk e kanë mundësinë që fëmija të ndjekë mësimin online në përmjet një aparature digitale, por në përmjet mësuesve të klasës është bërë mundur që me fëmija të kryojt një loj komunikimi dhe të ndjekin mësimin që transmitohet gjithë dit nga një platformë televizive, nga platforma e RTS-s, ku jepen gjithë dit mësimi online për gjithë klasë. Pra, në varësi të interesit të nxënësve, në rast se nuk është e mundur kjo pajisje, është bërë mundur sigurimi nga ana e shkollës që fëmija ndjek mësimin online në kanalin e RTS-s. Dua të them edhe këtë fakt që në qytetin e Durrësit para 2 javësh nga një bashkëpunim i Ministrisë së Arsimit me Vodafone Albania u bë e mundur shpërndarja 60 pajisjeve digjitale për nxënësit që nuk e kishin të mundur të kishin një pajisje të tillë. Nga 28.938 nxënës, 28.793 prej tyre kanë pasur mundësi ta ndjekin këtë proces rregullisht online, konfirmon drejtuesja e zyrës vendore arsimore Durrës. Ndërsa 3%, si pasojë mungesës së një pajisje digjitale ose aksesueshmërisë në internet, i kanë ndjekur lëndët mësimore nëpërmjet kanalit televiziv të dedikuar. Nga të dhënat që ne kemi, është 3% e nxënësve që nuk e kanë mundësinë për të ndjekur mësimin online me një pajisje digjitale. Ndërkaq, ashtu siç është bërë ditur më parë nga Ministria e Arsimit, maturantët do të rikthehen në bankat e shkollës në datën 18 maj. Në Durrës, nga dita e hëm, do të hapin dyert për rifillimin e procesit mësimor 33 shkolla, deklaron zonja Matohiti, 16 publike dhe 17 private, duke zbatuar me përpikmëri protokollin e sigurisë. Maj, për qytetin e Durrësit, hapin dyert e shkollës për rifillimin e procesit mësimor 33 shkolla, 16 publike dhe 17 private. Me rreth 2600 nxënës të raportuar nga kontakti me prindrit e tyre që do jenë prezent për të marrë mësimin në mjediset e brendshme të shkollave. Është bërë mundur dezinfektimi i shkollave nga bashkia e Durrësit. Është bërë pajisja e shkollave me mjete dezinfektuese që pra çdo nxënës që do shkojë në shkollë dhe do jetë në bankën e tij do ketë edhe dezinfektantin e tij personal për të shmangur çdo lloj problematike. Është bërë trajnimi i stafeve mësimore, madje sot unë isha vetë edhe në një shkollë ku asistova takimin që po bënte drejtuesi i shkollës me gjithë stafin mësimor që do jetë i pranishëm më datë 18 për trajnimin dhe për rregullat bazë që duhet të ushtrohen ditën e parë të shkollës. Është bërë piketimi i mjediseve të jashtme të shkollës, pra duke pasur parasysh largësim prej 2 metrash nga nxënësi nxënës. Siç mund ta shihni edhe në shkollat e Durrësit, do shikoni piketa me ngjyra në oborret e tyre, pra për t'i vendosur nxënësit në një rresht para se të hynë në mjediset e brendshme të shkollës. Në klasa maksimumi i nxënësve që do qëndrojnë është 10 nxënës për klasë. Pra me një largësi 1.5 deri 2 metra. Nxënësve ju është bërë ditur që do jenë pajisur me maskë dhe me doreza dhe gjatë qëndrimit në klasë. Është bërë koordinimi orarit në atë formë që nxënësit të grupohen në klasa sipas lëndëve me zgjedhje që ata kanë përzgjedhur që në klasën e 11. Pra,
nxënësit mos lëvizin nga një mjedisë nga një klasë në një tjetër, po të jenë sa më komod në mjedisin e tyre dhe ato 4 orë mësimore që do t'i ndjekin në një mjedisë dhe mos kenë nevojë të lëvizin nga një klasë në një tjetër. Janë afishuar posterat në çdo mjedisë të shkollës që tregojnë rregullat e OBSH-s për të shmangur dhe për të evituar çdo lloj kontakti të mundshëm me dhe për të ruajtur veten rreth parë. Por cilat janë lëndët mësimore që do zhvillojnë në shkollë maturantët gjatë kësaj periudhe? Nxënësve ju është bërë ditur që do zhvillohen vetëm lëndët që kanë provim dhe do zhvillohet përsëritje për lëndët që kanë provim mature shtetërore, pra gjuhë letërsi, matematik, gjuhë huaj e parë dhe lënda me zgjedhje. Pra do jenë 4 orë të përditshme që do zhvillohen. Është menduar në shkolla të ndryshme dhe një mini test për të parë aftësitë dhe nivelin e nxënësve në fund të çdo jave, që dhe mësuesi të ketë mundësi të ndërhyjë sa më tepër në vështirësitë që paraqesin nxënësit. Pra, janë hartuar dhe janë marrë masat e nevojshme për të ardhur në ndihmë sa më shumë dhe sa më mirë nxënësve të cilët janë para një periudhe të vështirë, siç është provimi maturës shtetërore. Oficerët e sigurisë dhe mësuesit e edukimit fizik në hyrje, një mjek dhe prania psikologut do të jenë disa nga masat e tjera shtesë që do të shoqërojnë nxënësit gjatë këtij rikthimi në shkolla. Ndërkohë, numri 1 i zyrës vendore arsimore Durrës ndalet edhe te sistemimi i nxënësve në këto ambiente. Si pasojë e situatës së krijuar edhe nga shembja e godinave arsimore të dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit, është vendosur edhe transferimi në raste të veçanta. Konkretisht, nxënësit e shkollës Hysen Çela do të zhvillojnë mësim në ambientet e shkollës Marie Kaçulini dhe nxënësit e shkollës Olci Lasku part-time në shkollën Bajram Curi. Atëherë, duke pasur parasysh që qyteti i Durrësit ka dhe vështirësinë tjetër që disa shkolla janë të dëmtuara nga tërmeti dhe janë në proces të tenderimit nga ana e bashkisë për pjesën e rikonstruksionit të tyre, sigurisht kemi shkolla që i kemi transferuar nga godina e tyre, madje në këto ditë kemi transferuar dhe shkollën sportive që përveç Konviktit do futet dhe gjimnazi Benardina Qirraxhia, kështu që sigurisht janë transferuar. Por janë hapur gjithë shkollat nënvjeçare ku ka pasur mundësi që të krijohen kushtet e nevojshme që nxënësit janë sa më komod dhe duke respektuar distancën fizike. Një rikthim i pazakontë për maturantët që pas pak javësh do të përjetojnë një moment të veçantë në jetën e tyre, diplomimin.